Policia e Vlorës nuk ka asnjë të shoqëruar lidhur me ngjarjen e rënë dhe për mënyrën si u ekzekutuar Roland Maçi, 44 vjeçari, i cili u gjet në rrjedhën e lumit Vjos. Burime konfidenciale nga komisariati i Vlorës bëjnë me dije se janë rimarrë në pyetje familjar të viktimës, të cilët në fakte edhe më herët kishin bërë kallëzim për zhdukjen e tij. Sipas të dhënave, Roland Maçi, që prej datës 21 mars nuk përgjigjej në telefon dhe familja nuk ka pasur asnjë adresë të tij, ndërkohë që po atë ditë automjeti i tij ishte konstatuar i parkuar në vendin ku 10 ditë më pas u gjeti djegur. Mësohet se familjarët e kishin vënë në DNI policin për automjetin, i cili nuk u mor në dorëzim nga ekspertiza, përveç se pasi u dogje edhe pse blut kishin marrë informacionin dhe kallëzimin zyrtar për zhdukjen e 44 vjeçarit që prej datës 26 mars e regjistruar në policinë e Vlorës. Mësohet se policia e Vlorës posedon disa prova materiale, të cilat po i analizon mes tyre dhe celularin e viktimës, një regjistrim filmik i një kamere sigurie pranë vendit ku u dogje automjeti, si dhe disa të dhëna të tjera të gjendura në portofolin e viktimës pas nxjerrjes së tij nga lumi. Blut në Vlorë thonë se çështja po hetohet nga policia e Fierit, vend ku edhe u gjet trupi i 44 vjeçarit, por që edhe nga ky komisariat ende nuk ka asnjë pistë konkrete. Roland Maçi nuk ishte i punësuar dhe nuk dispononte asnjë aktivitet privat, ndërsa pista kryesore mbetet marrja e borxheve dhe moshlyerja e tyre, por që edhe kjo pritet për t'u verifikuar nga agjentët e policisë.